Bota ka gjithmonë më shumë nevojë për energjinë. Energjia është edhe burim force për ato vende që zoterojnë rezerva të mëdha të saj. Sot në botë janë zbuluar forma të shumta, si të mos vuash varësinë për energji, dhe një prej këtyre formave është diversifikimi i saj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nisur të eksportojnë një produkt që quhet gazi i lëngshëm, më i lirë se gazi natyral dhe nafta. Për këtë mënyrë të re, si një burim të ri energjie, ne intervistuam zëvendës Sekretarin Amerikan të Shtetit që vizitoi Tiranën këto ditë. Zoti Winberg, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në program. Faleminderit, kënaqësi të jem këtu. Qeveria e Shtetet Bashkuara të Amerikës do të shpallë një studim mbi përdorimin e gazit natyror të lëngshëm, i cili do të përqendrohet tek Shqipëria dhe tek rajoni. Pse mendoni se ja vlen dhe si ta dimë që nuk do të mbetet në letër ky projekt? Let me start with how do I think it's worth it, and the reason that the US government thinks this is worthwhile project is because there are opportunities for Albania and for the larger region. Arsyeja pse qeveria e SBA mendon se ky projekt ja vlen është sepse ka mundësi për Shqipërinë dhe për rajonin më gjerë që ta shfrytëzojë gazin natyror në formën e gazit natyror të lëngshëm, që do të vinte nga SBA. Tregjetonat e gazit natyror po rriten shumë shpejt. Mund t'ju them që në fund të këtij viti do t'jemi në 100 miliard metër kub në vit. Me çka është në ndërtim ose në funksionim që do t'kemi në dispozicion në 3-4 vitet e ardhshme, do t'jetë mbi 164 miliard metër kub. So what we'll have available in the next 3 or 4 years will be over 164 billion cubic meters. Ajo që kemi autorizuar por nuk është ndërtuar ende dhe mund të ndërtohet nëse do të ketë treg është 400 miliard metër kub. Një rritje me rreth 4 herë krahasuar me atë që do të kemi në fund të këtij viti. Mendoj se kjo i jep rajonit një mundësi për të pasur diversitet energjetik dhe siguri energjie nga gazi natyror i lëngshëm nga SBA, sepse tek ne sundon shteti ligjor. From US LNG because we have the rule of law. You write a contract, you live by that contract. Mendoj se në rastin e Shqipërisë ka mundësi që të jetë fillimi, të jetë një lloj qendre nëse mund ta themi kështu, çka do ta lejonte gazi natyror të lëngshëm që të arrinte tek vendet përreth për ta forcuar vërtet rajonin. And then allow this natural gas to go into surrounding countries to really strengthen this region. A mendoni se Shqipëria do të jetë vetëm një segment i tregut apo një pikë rajonale? Mendoj që ekziston potenciali për të qenë një qendër. Transporti do të jetë në rrugë detare apo po eksploroni dhe mënyra të tjera? Well, the transport of the LNG will certainly be by sea. And then the question is does Transporti i gazit natyror të lëngshëm do të jetë patjetër nga deti. Më pas pyetja është, a do të ndërtojë Shqipëria apo një vend tjetër në rajon një terminal importi? Ai që e quajmë terminal rigazifikimi, sepse gazi natyror i lëngshëm vjen në gjendje të lëngshme të ftohtë dhe më pas duhet ngrohur për të shndruar mbrapsht në gaz natyror. Mund të bëhet. Një tjetër mundësi në vend që të ngrihet gjithë kjo infrastrukturë në fillim është që të ngrihet një gazsjellës virtual. Pra, sjellim gazin natyror të lëngshëm e vendosim në kontenjer më të vegjël që mund të transportohen me kamion apo hekurudh aty ku është kërkesa e tregut. Pra, teksa ndërton këtë kërkesë tregu, pas tyre vijnë tubacionet, sepse ndoshta ka më shumë kuptim ekonomikisht se sa të ndërtosh tubacionin që në fillim. Pra, mendoj që është një operacion me 2 a 3 faza këtu, që për ne duket shumë tërheqës dhe besoj duket tërheqës së pari për Shqipërinë, por edhe për rajonin më gjerë. Pse ka një angazhim të një niveli kaq të lartë politik për një çështje të lidhur ngushtë me biznesin? Well, for 2 reasons. Part of my responsibility is Për 2 arsye. Një pjesë e përgjegjësisë sime është të autorizoj gazin natyror të lëngshëm në SBA për eksport dhe kemi interes të eksportojmë mallrat tona. In this case we're talking about LNG, but it could be oil, it could be products. Në këtë rast flasim për gazin natyror të lëngshëm, por mund të ishte naftë, produkte bujqësore, një gamë gjërë, që edhe pse prodhohet nga sektori privat në SBA, është qeveria amerikane që ndihmon. The US government assists in some of those enterprises. And I'm sorry, the E dyta ishte? Pse ka një angazhim të një niveli kaq të lartë politik për një çështje të lidhur ngushtë me biznesin?
it provides this region with reliable alternatives, energy alternatives that are secure. Sepse I ofron rajonit alternativa të besueshme, alternativa energjie që janë të sigurta, të kontraktuara në bazë të shtetit ligjor të SBA. E dini që nëse një kompani shqiptare apo qeveria shqiptare kontrakton një produkt në SBA, ai produkt duhet të dorëzohet. Nuk do të ngecë për ndonjë arsye politike. Mund të mbështeteni tek shteti ligjor kur merreni me SBA-n. Gazi përdori në vitet 90 në industrinë e mbetjeve dhe të naftës për energji dhe shumë pak për banesa. Ku mund të përdoret gazi sot? I think starting off, probably power generation. Albania is blessed with a lot of hydropower. Mendoj se si fillim, ndoshta prodhim energjie. Shqipëria është e bekuar me kaq shumë energji hidrike, por në periudha thatësire, si ajo që sapo kaluat, ju duhet të importoni energji dhe këtu është mundësia për të gjeneruar energjinë tuaj, duke përdorur gazin natyror shumë të pastër. Teknologjia më eficiente e SBA-s në botë mund të sillet në rajon duke shfrytzuar gazin natyror të lëngshëm. Më pas ekzistojnë mundësi për t'u zgjeruar prej aty, për shembull në sektorin industrial, ngrohjen e banesave, sektorin e transportit, ku reduktohen ose eliminohen fare çlirimi I gazrave të naftës në industrinë e transportit me kamion. Mund të jetë në formën e gazit natyror të lëngshëm ose gazit natyror të kompresuar, shumë më I pastër, shumë më eficient, madje më pak I zhurmshëm. Shqipëria ka një termocentral të ndërtuar me ndihmën e Bankës Botërore prej vitit 2010, por nuk prodhoi kurrë energji për shkak të kostove të larta. Ka një tendencë për ta vënë në punë me anë të gazit. A jeni në dieni të kësaj dhe çfarë mendoni për këtë gjë? Yeah, this is the Vlora thermal power plant you're talking about. I am aware of it. We've had some discussions about that already. Ky është termocentrali I Vlorës, jam në dieni. Kemi zhvilluar tashmë disa diskutime për të dhe mendoj se ndoshta mund të ishte ajo spiranca për të ndërtuar atë që më herët e quajta gazsjellsi virtual. Shëndrimi I atij termocentrali në gaz natyror, riparimi ose përditësimi disa sistemeve të centralit dhe më pas ardhja e gazit natyror të lëngshëm në kontenjer për ta furnizuar centralin. Me përditësimet e duhura, do të ishte një nga centralet më eficiente më të pastër në Europë. It would be one of the most efficient, cleanest power plants in Europe. Ju përmendet diçka pak më parë, por dua t'ju pyes sërish, sipas mendimit tuaj, cilat janë përfitimet e Shqipërisë me zhvillimin e sektorit të gazit? I think there are a number of benefits. We talked about energy security, supply stability, knowing that gas is going to be delivered on time and at the price that it would. Mendoj se ka disa përfitime. Folëm për sigurinë e energjisë, stabilitetin e furnizimit, duke ditur që gazi do të dorëzohet në kohë dhe me çmimin e negociuar. Përtej kësaj, mendoj se ka përfitime si ato që përmenda, zëvendësimi I naftës, e cila çliron shumë më tepër gazra. Po ashtu mendoj se një central si I Vlorës shndrohet në gaz natyror, do të keni energji të besueshme me kosto të ulët, të pastër dhe vjen edhe gazi natyror I lëngshëm. Pra ka mundësi për të rritur prodhimet dhe industrinë në Shqipëri. Kjo nënkupton vende pune, përparim ekonomik. Pra, mendoj se ka përfitime të shumë fishta në Shqipëri dhe siç e përmenda në rajonin më gjerë, për ta përdorur këtë burim të bollshëm që kemi në SBA dhe që jemi të lumtur ta ndajmë me miqtë tanë dhe aleatët tanë. Abundant resource that we have in the United States, and we're very happy to share it with our friends and allies. And there is another issue, very sensitive one, according to World Bank study. Dhe ka një çështje tjetër shumë të ndjeshme gjithashtu. Një vlerësim I Bankës Botërore mbi sigurinë kibernetike nxori në pas se Shqipëria është ende në faza embrionike të zhvillimit të sigurisë. Gasjellësit dhe projektet e lidhura me gazin cilësohen si infrastruktura kritike. A mendoni se Shqipëria ka kapacitete teknike për të përballuar të tilla angazhime, duke mos vënë në risk veten dhe partnerët? Not putting them in risk. Yes. Absolutely it does. And it's incumbent on every country and every government in every country. Absolutisht. Varet nga çdo vend e çdo qeveri që sigurohen për të trajtuar sigurinë kibernetike. E di që Departamenti I Shtetit I SBA-s po punon tani mbi sigurinë kibernetike me qeverinë shqiptare dhe siç përmendët,
edhe sigurinë fizike. Kemi shumë aktivitet në SBA në këtë fushë shumë kritike. Ndaj po punojmë me aleatët dhe partnerët tanë kudo në botë dhe sigurisht e shohim Shqipërinë si një prej tyre. Qeveria e Shteteve të Bashkuara e ka ndihmuar Shqipërinë për disa kohë për mbikëqyrjen teknike, licencimin e ekspertë dhe trajnime në sektorin e hidrokarbureve. Si ka qenë ecuria e kësaj asistence? I think it's going very well. I mean, there's a lot of work that needs to be done. Mendoj se po shkon shumë mirë. Ka shumë punë ende për të bërë. Nuk do thoja se jemi në fillim, por kemi rrugë për të bërë dhe gjërat janë pozitive. Ka shumë për të mësuar dhe për të ndodhur dhe ne do ta vazhdojmë këtë aktivitet. And so we're going to continue that activity. Pas gazisjellësit TAP, që është duke u zhvilluar në fazat e fundit, duket se ka një vëmendje për ndërlidhje rajonale të infrastrukturës së gazit dhe prej kohësh po lakohen edhe dy gazisjellës, si IAP dhe ai me Kosovën. A shihni reverdi në këto projekte? Well, I think that's a question that Albania needs to answer. What I would suggest to you is that if there's uncertainty about the economic, commercial viability of those pipelines, Mendoj se është një çështje që duhet i përgjigjet Shqipëria. Ajo që do të sugjeroja është që nëse ka pasiguri për përfitimin tregtar të këtyre gazsjellësve, një hap më i vogël do të ishte të përdorej ajo që e quajmë një gazsjellës virtual. Nuk ndërton infrastrukturën gjigande nëse nuk je i sigurt që ka kërkesë të mjaftueshme. Mund të sjellësh ato që i quajmë ISO kontenjer, të cilët e mbajnë gazin natyror të lëngshëm në gjendje të lëngshme të ftohtë, derisa arrin në destinacionin ku do të përdoret. Kjo të jep fleksibilitet të jashtëzakonshëm. Sjell ISO kontenjerët, shfrytëzon gazin natyror të lëngshëm në vendin ku ekziston kërkesa. Me rritjen e kërkesës, mund të jetë logjike të ndërtosh tubacionet. Building out and developing economic opportunities. So it's very flexible and Pra, e bën këtë dhe pastaj çon ISO kontenjerët në një vend tjetër ku do të zhvillosh mundësi ekonomike. Pra është shumë fleksibël dhe mund të krijojë atë që e shoh si fazën e parë me risk të ulët ekonomik. Dhe pastaj fazën e dytë, ku ndoshta vijnë tubacionet që mund të ngrihen në afatgjat, pasi kërkesa të ketë arritur një pikë ku është logjike të ndërtohet tubacioni. A janë këto investime të gazit natyror të lëngshëm edhe një mënyrë që Shqipëria të minimizojë influencat nga faktorë të tjerë, të tillë si rus apo konjunktura të tjera lindore? Oh, absolutely. Absolutisht. Any country that brings in liquefied natural gas. Çdo vend që sjell gazin natyror të lëngshëm është duke sjell një produkt për të cilin ka një kontratë. Dhe këtu ka siguri ekonomike dhe tregtare. Kjo sjell siguri ekonomike dhe kombëtare sepse nuk je më i varur nga një vend që mund të vendos, po e quaj kështu, ta mbyll rubinetin dhe kur kjo ndodh në një ditë të ftohtë si e sotmja, mund të krijonte vështirësi të jashtëzakonshme. And especially when that's done on days like today when it's cold, it creates tremendous difficulty. Me ardhjen e gazit natyror të lëngshëm, ekziston siguria e furnizimit dhe ligjet që kemi në SBA edhe marrëdhënia kontraktuale që do të sigurojnë që produkti do të vijë në kohë dhe atëherë kur ju duhet. And our contractual relationship that will ensure that it arrives on time and when you need it. Së fundmi, kthehemi përsëri tek gazi natyror i lëngshëm. Kur mendoni se do të shohim një projekt konkret për të, që shqiptarët mund të shohin rezultate të prekshme? I don't have a precise answer to that question, but I will tell you that this workshop that is going on today, Nuk kam një përgjigje të saktë për atë pyetje, por mund t'ju them që seminari që u zhvillua sot do të ofrojë disa përgjigje për këtë, sepse do të ndihmoj për të hartuar një udhërrëfyes. Tek e fundit, Shqipëria ka përgjegjësi për nevojat e veta të energjisë dhe qeveria shqiptare, me palët e tjera, mund të marrë rezultatet e seminarit, të kuptojë cilat janë nevojat dhe të zhvillojë një udhërëfyes kalendarik me afate. Kjo do ta informojë procesin se kur Shqipëria mund të fillojë të shfrytëzojë përfitimet e importeve të gazit natyror të lëngshëm në vendin tuaj. Zoti Winberg, faleminderit për intervistën.
dhe që ishit sonte në program. Kënaqësia ishte imja. Faleminderit juve. Ky ishte programi 31 minuta për sonte. Na shkruani në adresat dhe rrjetet tona sociale për shqetësimet dhe problemet që keni. Ne do të vim pranë jush për ta bërë historinë tuaj, historinë e të gjithëve. Faleminderit që na ndoqët. Qëndroni me Radio Televizionin Shqiptar. Natë të mirë.